Fitoria në mesjavë për ballë Partizanit rriti morali në kampin Bardhekuq, por tashmë vjen radha e flamurtarit dhe ekipi duhet jeti përqendruar në fush. Një gjë të tillë ka bërë media e zëvendës trajneri Skënderbeut Gentian Liçi, i cili në konferencën për shtyp para ndeshjes tregoi se ka punuar mjaft në aspektin psikologjik të lojtarëve për t'i ulur ata me këmbë në tokë. Mos përqendrimi dhe oscilacionet kanë qenë problemi Skënderbeut në pjesën e parë të kampionatit. Një gjë të tillë Liçi e di mjaft mirë, prandaj kërkon nga ekipi që të mos përsërit gabimet e së shkuarës në vazhdimsi. Është një ndeshje e vështirë, ka shi ekipi që është kampion i sezonit kaluar, ekipi fort. Ishte ndeshja e parë e fazës, ndeshja e fundit e fazës, pa vështë se u bëta një një nërë, dhe duhet të tregonim vetën, ku arriti një rezultat pozitiv, dhe është pozitive, sepse kjo jep edhe kraj ekipit për ndeshjet e më vonshme. Folë shumë për të në kemi pasur oscilacione gjithmonë, kemi luajtur ndeshje shumë të mira, pastaj kjo të regon që ne duhet kemi të fokusohemi shumë të vazhdimësia, pa vërsti se këpundur e kujtë ekipi luem. Shumë e rëndësishme tre pikëshi, nda i gjithdo loj skuadra, që këtë duhet të bëjmë dhe nejës. Kemi punuar edhe këto ko edhe stafi, edhe gjithë të që janë afrë ekipit, dhe mendoj që me ekipet të ashtu quajtë të dobota, kemi pasur probleme, dhe mendoj që nesër duhet të regojmë fityrën e vërtetë Skënderbeut, pa vërsti se këpundur kujtë luem. Shumë e rëndësishme të marim tre pikëshin e radhës. Nga ana tjetër, Eni Imami i afruar në merkaton e janarit e Korçarët fleti bindur se ky ekip do të ngjitë shumë shpejt pozicionin në renditja, edhe për faktin se diferenca me Kreun është shumë e vogël. Uroj që ajo që thash në intervistën para nesër me Partizanin që ti jam akoma të martu, uroj tani që ta vazhdojmë deri në fund të javës këtë që nisëm. Këto dy ndeshje 6 pikë do ishte perfekt. Dëgjova, jo diferenca pikëve është imagjino, vendi i parë është vetëm 7 pikë, mos gaboj, ose 8 pikë me vendin e 8, që është, janë mos e të rikuperueshme, janë edhe 18 javë tjera për të luajtur. Sigurisht që kemi forcën, e treguam edhe në ndeshjen me Partizanin që ky ekip mund bëjë gjëra shumë të mëdha. Skënderbeu do të luajë të shtunën në ndeshjen e radhës në kampionat që përkon me nisjen e fazës së tretë të sezonit. Në orën 14 në stadiumin Skënderbeu, kundërshtari Korçarëve do të jetë flamurtari i vendit të fundit të renditjes që vjen në Korçë me shumë problemesh.